Gripi është rikthyer këtë vit, jo vetëm bizotrues ndaj Covid, por dhe më agresiv se ai. Në ditët e para të vitit, 175 qytetar kanë kërkuar ndihmën e ekipeve të urgjencës kombëtare. Gripi shfaqet më agresiv, më i shpejt, ka një periudhë inkubacione nga 1-4 ditë, po zakonisht tek i rrituri shfaqet që të nesërme, shfaqet me sekrecione të shumta nga hundët, me dhimbje fyti, mund shfaqet me shenja respiratore, si që është fillimi i kollës, sidomos kolla e thatë, persistence që zgjat në kohë, dhimbjet të muskujve ose të gjithë trupit. Gripi po shton të prekurit, ndërkohë Europa ka rikthyer testimet për qytetarët që vinë nga Kina, jo vetëm për të konfirmuar të infektuarit me koronavirus, por dhe variantet e reja, Gryphon dhe Cerebrus, që kanë rënduar situatën atje e kanë shtuar alertin në bot. Nuk është se janë më agresiv, por për faktin që janë më evaziv, ka shim mbrojtjes që ne kemi në këtë moment, qoftë kalimit të smundis nga variantet e tjera, qoftë vaksinave që janë bërë deri në këtë moment. Për këtë arsye është shqetësues si nën shtam, por nuk ka virulencë më të shtuar. Shqipëria aktualisht nuk ka raste të dyshuara. Antari i Komitetit Teknik Skënder Brataj thotë se nuk është imune ndaj tyre, por mendon se nuk do t'i rikthehemi situatës së fillimit të pandemisë. Rreziku tek ne, si çdo sëmundje infektive, sigurisht që ekziston, por flasim për një popullsi të imunizuar, të vaksinuar, kështu që nuk përbën asnjë emergjencë, asnjë urgjencë, nuk do të ketë asnjëherë gjendje si fillimi i pandemisë ose gjatë valve që ne patëm, qoftë në nëndor, qoftë në janar shkurt. Kufizimet sipas Bratajt nuk janë efikase. Sigurisht që higjena, sigurisht që ajrimi i ambienteve në cilin ndodhemi, sigurisht që izolimi, sigurisht që përdorimi i maskës janë nga masat më efektive në sëmundjet infektive. Por nuk besoj që masat, ndalimi, nuk kanë më sens në këtë moment të pandemisë. Sigurisht që kontrolli është i arsyeshëm, testimi, por jo bllokimi apo nëse do të shfaqet siç thash një variant agresiv, i ri, që nuk blokohet as me vaksinat, as me imunitetin dhe as me antitrupat monoklonal që janë terapia tipike ose specifike e fundit përsa i përket trajtimit të Covidit, atëherë sigurisht që mund të merre masa, por unë nuk mendoj se do të arrijë deri në atë nivel. Dozat e adaptuara të vaksinës anti-Covid mbrojnë dhe nga nën variantet e reja të Omicron, shpjegon eksperti i Komitetit Teknik, i cili sugjeron marrjen e tyre, por dhe vaksinën e gripit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.